Pasithiri pranvetes 12 dishepujt, Jezui u dha atyre pushtet për të dëbuar shpirtrat e ndyrë dhe për të shëruar çdo sëmundje e lëngat. Këta janë emrat e 12 apostujve. I pari Simoni, që quhet Pietër, dhe Andrea vëllajti, Jakobi Zebedeut dhe Gjoni vëllajti, Filipi dhe Bartolomeu, Thomaj dhe Matet Tagrambledhsi, Jakobi, biri Alfeut dhe Tadeu, Simon Kananeasi dhe Jud Iskarioti, ai që e tradhtoi. Jezu i dërgoi këta 12 dishepuj e i porositi kështu. Mos shkoni udhëve të paganëve dhe mos hyni në asnjë qytet samaritanësh. Por shkoni te delet e humbura të shtëpisë së Izraelit. Ndërsa shkoni, predikoni e thoni: Mbretëria e qiejve është afër. Shëroni të smurët, ngjallni të vdekurit, pastroni të lebrosurit, dëboni djajt. Falas morët, falas jepni. Mos merrni me vete as arë, as argjend, as bakër, as torb për udhtim, as dy tunika, as sandale, as shkop, sepse punëtori ka të drejtë ushqehet. Në çfarëdo qyteti a fshati që të hyni, kërkoni atë që është i gatshëm t'ju pres në shtëpinë e tij, dhe rrini atje derisa të niseni. Kur të hyni në një shtëpi, përshëndetini. Nëse ajo shtëpi ju pret mirë, let vi mbi të paqja juaj. Por nëse nuk ju pret mirë, let kthehet paqja juaj te ju. Dhe nëse ndokush nuk do t'ju pranoja apo nuk do të dëgjoj fjalët tuaja, kur të dilni nga ajo shtëpi apo nga ai qytet, shkundni pluhurin nga këmbët tuaja. Me të vërtetë po ju them, se në ditën e gjykimit më të lehtë do ta ketë Sodoma e Gomorra se sa ai qytet. Ja, po ju dërgoj si delet mes ujqerve. Prandaj jini të zgjuar si gjarprinj dhe të pastër si pullumbat. Ruhuni nga njerëzit, se do t'ju dorëzojnë nëpër sinedra dhe do t'ju fshikullojnë në sinagogat e tyre. Do t'ju tërheqin zvarr para qeveritarëve e mbretërve për shkakun tim, që t'i jepni dëshmi para tyre e para paganëve. Kur t'ju dorëzojnë, mos u shqetësoni se si do të flisni, apo se çfarë do të thoni, sepse ajo që do të thoni do t'ju jepet në atë çast. Nuk jeni ju ata që do të flisni, por shpirti i atit tuaj që do të flasë përmes jush. Vëllai do t'a dorëzoj vëllain që t'a dënojnë me vdekje, e babai të birin. Bijt do të ngrihen kundër prindërve dhe do t'i çojnë drejt vdekjes. Të gjithë do t'ju urrejnë për shkak të emrit tim. Por ai që do të qëndrojë deri në fund, do të shpëtohet. Kur t'ju përndjekin në një qytet, shkoni në një tjetër. Me të vërtet po ju them se nuk do t'i keni përshkuar të gjithë qytetet e Izraelit, para se të vijë biri i njeriut. Dishepulli nuk është më i madhë se mësuesi, dhe shërbëtori nuk është më i madhë se i Zoti. Dishepulli ti mjafton të jetë si mësuesi i ti dhe shërbëtori të jetë si i Zoti. Nëse e quajtën Belzebul të Zotin e shtëpisë, aq më shumë do t'i quajnë ashtu ata të shtëpisë së tij. Prandaj mos keni frikë prej tyre, sepse nuk ka asgjë të mbuluar që s'do të zbulohet, apo të fshehtë që s'do të merret vesh. Çfarë po ju them në errësirë, thuajeni në dritë. Dhe çfarë ju përshpëritet në vesh, shpalleni nga çatit. Mos keni frikë nga ata që vrasin trupin, por nuk mund të vrasin shpirtin. Kini frikë atë që mund të shkatërrojë edhe shpirtin edhe trupin në ferr. A nuk shiten dy arabela për 100 ark? Megjithatë asnjë prej tyre nuk bie në tokë pa vullnetin e atit tuaj. Madje edhe fijet e flokëve tuaj janë të gjitha të numëruara. Prandaj mos kini frikë. Ju vleni më tepër se shumë harabela.
kështu kushdo që më rrëfen para njerëzve, edhe unë do ta rrëfej para Atit tim që është në qiej. Por kushdo që më mohon para njerëzve, edhe unë do ta mohoj para Atit tim që është në qiej. Mos mendoni se erdha të sjell paqe në tokë. Nuk erdha të sjell paqen, por shpatën. Kam ardhur të ndaj birin nga jati, bijën nga ëma, nusën nga e vjehra. Dhe armiqtë e njeriut do të jenë ata të shtëpisë së tij. Kush e do baban apo nënën e vet më shumë se mua nuk është i denjë për mua. Dhe ai që e do të birin apo të bijën më shumë se mua, nuk është i denjë për mua. Kush nuk e merr kryqin e vet për të më ndjekur, nuk është i denjë për mua. Kush e gjen jetën e vet do ta humbas atë. Dhe ai që e humb jetën e vet për shkakun tim, do ta gjejë atë. Kush ju pranon ju, më pranon mua. Dhe kush më pranon mua, pranon atë që më ka dërguar. Kush pranon një profet se është profet, do të marrë shpërblimin e profetit. Dhe kush pranon një njeri të drejtë se është i drejtë, do të marrë shpërblimin e njeriu të drejtë. Kushdo që i jep njërit prej këtyre të vegjëlve qoftë edhe një gotë ujë të ftohtë, sepse është dishepull, me të vërtet po ju them, se ai nuk do ta humbas shpërblimin e tij. Si u mësoi këto gjëra 12 dishepujve, Jezui u largua që andej dhe shkoi për të mësuar njerëzit e për të predikuar në qytetet përreth. Gjoni ishte në burg dhe, kur dëgjoi për veprat e Krishtit, i çoi fjalë përmes dishepujve të vet për t'i thënë: "A je ti ai që duhet të vi, apo duhet të presim një tjetër?" Jezui u përgjigj kështu: "Shkoni e i tregoni Gjonit për atë që po dëgjoni e po shihni. Të verbrit po shohin përsëri, dhe të çalët po ecin, të lebrosurit po pastrohen dhe të shurdhrit po dëgjojnë, të vdekurit po ngjallen, dhe të varfërve po u shpallet ungjilli. Lum ai që nuk humbet besimi në mua." Kur u larguan ata, Jezui filloi të fliste turmave për Gjonin e tha: "Çfarë shkua të shihnit në shkretë të tjerë? Një kallam që e lëkun dera? Çfarë shkua të shihnit pra? Një njeri të veshur me rroba të buta? Ata që vishen me rroba të buta gjenden në pallatet mbretërore. Çfarë shkua të shihnit atëherë? Një profet? Po, po ju them. Madje më shumë se një profet. Gjoni është ai për të cilin shkrimi i shenjtë thot: Ja, unë po dërgoj lejmëtarin tim para teje, që të përgatisë udhën tënde. Me të vërtet po ju them, se asnjë grua nuk ka lindur njeri më të madh se Gjon Pagëzori. Por më i vogli në mbretërinë e qiejve është më i madh se ai. Që nga dita e Gjon Pagëzorit e deri tani, mbretëria e qiejve fitohet me përpjekje të mëdha, dhe atë e fitojnë ata që përpiqen. Të gjithë profetët dhe ligji i Mojsiut profetizuan deri në kohën e Gjonit.
dhe doni apo s'doni ta pranoni, ai është Elia që duaj të vinte. Kush ka vesh, le të dëgjoj. Me çfarë mund ta krahasoj këtë brezni? Ajo i ngjan fëmijëve që ulen shesheve dhe u thrasin të tjerëve e u thonë: I ram fyllit për ju e nuk kërcyet, vajtua me ju nuk mbajtët zi. Erdhi Gjoni, që as ha e as pije njerëzit thonë, është i pushtuar nga djalli. Erdhi biri njeriut që ha e pije njerëzit thonë, ja gryksi e pianeci, miku i ta grambledzve e i mëkatarve. Por urtia e Perëndis dëftehet se është e drejt nga vetë veprat e veta. Atëherë Jezu i filloi të qortoi qytetet ku u bën pjesa më e madhe e mrekullive të tij, por që nuk ishin penduar. Mirë ti, Korazin. Mirë ti, Betsaid. Po të ishin bërë në Tire në Sidon mrekullit që u bën ndër ju, ata do të ishin penduar me kohë, duke veshur thase, duke hedhur himbi kokë. Por unë po ju them se Tiri e Sidoni do të kenë më të letë se ju në ditën e gjykimit. Po ti, Kafarnaum, mos vallë do të lartësohesh deri në qiell? Në ferë do të plandosesh. Sepse Sodoma do të kishte mbetur deri më sot, po të ishin bërë aty mrekullit që u bën te ti. Por po ju them se toka e Sodomës do ta ketë më të lehtë se ju në ditën e gjykimit. Atëherë Jezu i tha, Të falenderoj, o Atë, Zoti qiellit e i tokës, se ua ke fshehur këto gjëra të urtëve e të mençurve dhe ua ke zbuluar fëmijëve të vegjël. Po, o Atë, se kështu të ka pëlqyer ty. Gjithçka më është dhënë nga Ati im. Askush nuk e njeh Birin përveç Atit, dhe askush nuk e njeh Atin përveç Birit, dhe Atij të cilit Biri dëshiron t'ia zbulojë. E janë i tekun të gjithë ju që jeni të lodhur e të munduar, sepse unë do t'ju çlodh. Merrni mbi vete zgjedhën time dhe mësoni nga unë, sepse kam zemër të butët për ulur.
kështu do të gjeni prehje për shpirtrat tuaj. Sepse zgjedhja ime është e butë dhe barra ime është e lehtë. Një të shtun, Jezu i pajiste përmes një fushë me grurë. Dishepujt e ti ishin të uritur dhe filluan të këpustin kallin grurje të hanin. Po kur farisejt e pan këtë gjë, i than Jezuit. Ja, dishepujt e tu, po bëjnë atë që nuk është e lejueshme të bëhet të shtunën. Jezuit u tha. A nuk e keni lexuar se çfarë bëri Davidi kur e mori Uria atë dhe ata që ishin me të? Se si hyri në shtëpinë e Perëndis dhe hëngri bukët e kushtimit që nuk lejohej t'i hante as ai as ata që ishin me të, por vetëm priftërinjt? Ose nuk e keni lexuar në ligjin e Mojsiut se si priftërinjt ditën e shtunë thyejnë ligjin e së shtunës në tempull dhe janë të pafajshëm? Por unë po ju them se këtu është dikush më i madh se tempulli. Edhe po ta kishit ditur se çfarë do të thotë, dëshiroi mëshirën dhe jo flijimin, nuk do të kishit dënuar të pafajshmit. Biri i njeriut është Zoti së shtunës. Jezui u largua që andej dhe hyri në sinagogën e tyre. Aty gjende një njeri që e kishte dorën të tharë. Atëherë që të mund të apadisnin, ata e pyetën. A është e lejueshme të shërosh të shtunave? Por Jezui u tha, kush nga ju po t'i binte në grop një dele ditën e shtunë nuk do t'a kapte e t'a nxirte. Sa herë më shumë blen një njeri se një dele? Prandaj është e lejueshme të bësh mirë të shtunën. Pastaj i tha atij njeriu, shtrije dorën. Ai e shtriu dhe ajo u shërua tërësisht si tjetra. Por farisejt dolën për jashta dhe u këshilluan me njëri tjetrin që ta vrisni. Kur e mori vesh këtë gjë, Jezui u largua që andej. Turma të mëdha e ndoqën pas e ai i shëroi të gjithë të sëmurët dhe i urdhëroi rreptësisht që të mos u tregonin të tjerëve për të. Kjo ndodhi që të përmbushej çfarë ishte thënë përmes profetit Isaia. Ja shërbëtori që unë kam zgjedhur i dashur im, me të cilin shpirti im është i kënaqur. Tek ai do të vë shpirtin tim dhe ai do të shpall drejtsinë paganëve. Nuk do të ankohet, as do të bërtas, as kush nuk do të dëgjoj në rrugë zërin e ti. Nuk do të thyej kalamin e shkelur dhe as do të shuaj flagëzën që nxjertym derisa të ngadhënjej e drejta. E në emrin e ti do të shpresojnë paganët. Pastaj i sollën një shurdh me mec të verbër, që ishte i pushtuar nga djalli. Jezui
e shëroi dhe ai filloi të fliste e të shikonte. Të gjithë njerëzit u mahnitën e than: "A mos është ky biri i Davidit?" Po kur e dëgjuan këtë gjë, farisejt than: "Ky i dëbën djajt vetëm me fuqinë e Belzebulit, kryetarit të djajve." Jezui, që i njihte mendimet e tyre, u tha: "Çdo mbretëri e përçar shkretohet, dhe asnjë qytet ashtëpi që është e përçar nuk mund të qëndrojë në këmbë. Nëse Satani dëbon Satanin, do të thotë se është i përçar. E si mund të qëndrojë atëherë mbretëria e tij? Nëse unë i dëboj djajt me fuqinë e Belzebulit, mendimin e kujt i dëbojnë bijtë tuaj? Prandaj këta do të jenë gjykatësit tuaj." Por nëse unë i dëboj djajt me fuqinë e shpirtit të Perëndis, atëherë mbretëria e Perëndis ka ardhur te ju. Si mund të hyjë dikush në shtëpinë e një njeriu të fortë ta plaçkit, pa e lidhur më parë të fortin? Vetëm atëherë mund t'ja plaçkit shtëpinë. Kush nuk është me mua, është kundër meje. Kush nuk mbledh me mua shpërndan. And so I tell you. Prandaj po ju them se njerëzve do t'u falet çdo mëkat e fyerje ndaj Perëndis. Por nuk do t'u falet fyerja ndaj shpirtit të shenjt. Kushdo që thot një fjalë kundër birit të njeriu do të falet. Por ai që flet kundër shpirtit të shenjt, nuk do të falet as në këtë jetë, e as në jetën që vjen. Po të jetë pema e mirë, do të merë një frytet të mira. Po të jetë pema e kalbur, do të merë një frytet të këqia, sepse pema njihet nga frytet që jep. Pjell në përkash. E si mund të flisni mirë nëse jeni të këqin? Çka zemra nxjerr goja? Njeriu i mirë nxjerr të mira nga thesari i tij i mirë, dhe njeriu i keq nxjerr të këqija nga thesari i tij i keq. Unë po ju them se në ditën e gjykimit, njerëzit do të përgjigjen për çdo fjalë të kotë që do të thonë, sepse nga fjalët tuaja do të bëheni të drejtë, dhe nga fjalët tuaja do të dënoheni. Pastaj disa skribë dhe farisejnë i thanë: "Mësues, duam të shohim një mrekulli prej teje." Por ai u përgjigj: "Kjo breznie e ligë dhe pa fe kërkon mrekulli, por asaj nuk do t'i jepet asnjë mrekulli, përveç mrekullisë së profetit Jona. Ashtu si Jona i ndej një 3 ditë e 3 netë në barkun e peshku të madhë, kështu do të rri edhe biri i njeriut, 3 ditë e 3 netë në zemër të tokës. Banorët e Ninivës do të ngjallen ditën e gjykimit, bashkë me këtë breznie do të dënojnë atë, sepse ata u penduan pas predikimit të Jonait. Dhe ja, këtu është dikush më i madhë se Jonai.
Mbretëresha e jugu do të ngjallë ditën e gjykimit, bashkë me këtë brezni, dhe do ta dënojë atë, sepse ajo erdhi nga fundi i dheut për të dëgjuar urtinë e Solomonit. Dhe ja, këtu është dikush më i madh se Solomoni. Kur del nga njeriu, shpirti i ndyrë endet në përvende pa ujë duke kërkuar prehje, por nuk gjen. Atëherë thot, do të kthehem te shtëpia ime, prej nga dola. Kur vjen e gjen shtëpinë të zbrazët, të pastruar e të zbukuruar. Pastaj shkon e sjell me vete 7 shpirtra të tjerë, më të këqinj se vetja, dhe hyjnë e banojnë aty. Kështu gjendja e fundit e atij njeriu bëhet më e keqe se e mëparshmja. Kështu do t'i ndodhe edhe kësaj breznie të ligë. Ndërsa Jezui po u fliste ende turmave, për jashtë prisnin nëna dhe vëllezërit e tij që kërkonin të flisnin me të. Dikush i tha: "Nëna jote dhe vëllezërit e tu janë për jashtë dhe duan të flasin me ty." Por Jezui i u përgjigj: "Kush është nëna ime? Dhe kush janë vëllezërit e mi?" Pastaj shtriu dorën drejt dishepujve e tha: "Janë nëna ime dhe vëllezërit e mi. Kushdo që bën vullnetin e atit tim që është në qiej, është vllai im, motra ime dhe nëna ime." Po atë ditë, Jezui doli nga shtëpia dhe ul në prek të liqenit. Turma të mëdha u mlodhën pranë tij. Ai hipi në një varkë dhe ul, ndërsa e tërë turma qëndronte në breg. Jezui u tregoi shumë gjëra me shëmbulltyra dhe u tha: "Një mbjellës doli për të mbjellë. Ndërsa po mbjellte, disa fara ra në rrugë dhe erdhën zogjtë i hëngrën. Disa fara të tjera ra në gurisht, ku nuk ishte shumë dhe. Ato mbin me njëherë, sepse dheu nuk ishte i thellë. Por u vyshkën kur doli dielli, dhe nga që nuk ishin rënjë u than. Disa fara të tjera ra ndër ferra, dhe ferrat u rritën e u azunë frymën. Fara të tjera ra në tokë të mirë dhe dhanë fryt. Disa 100 fish, disa 60 e disa 30. Kush ka vesh le të dëgjoj. Pastaj erdhën dishepujt dhe i thanë: "Përse u flet me shëmbulltyra?" Jezui u përgjigj: "Juve ju janë bërë të njohura të fshehtat e mbretërisë së qiejve, ndërsa atyre jo. Atij që ka do t'i jepet edhe më shumë, e do të ketë me tepri. Por atij që nuk ka do t'i merret edhe ajo që ka." Atyre u flas me shëmbulltyra, sepse megjithse shikojnë, nuk shohin. Dhe me gjithë se dëgjojnë, nuk marrin veshë, as kuptojnë. Te këta plotësohet profecia e Isaisë që thot: "Do të dëgjoni, por s'do të kuptoni. Do të shikoni, por s'do të shihni. Sepse zemra e këti populli është mpirë. Veshët e tyre dëgjojnë me vështirësi, dhe syt i kanë të mbyllur, që të mos shohin me sy, të mos dëgjojnë me vesh, të mos kuptojnë me zemër, dhe që të mos kthehen tek unë për t'i shëruar." And I would heal them.
por lumë sy tuaj që shohin dhe veshët tuaj që dëgjojnë. Me të vërtet po ju them se shumë profet dhe njerëz të drejt kanë dëshiruar të shohin çfarë po shihni ju, e nuk i panë. Të dëgjonin çfarë po dëgjoni ju, e nuk i dëgjuan. Ju e dëgjuat shëmbulltyrën e mbjellësit. Kur dikush e dëgjon fjalën e mbretërisë dhe nuk e kupton, vjen i ligu dhe i rrëmben atë që është mbjell në zemrën e tij. Ky njeri është fara që u mbol në rrugë. Ajo që u mbol në gurisht është ai njeri që dëgjon fjalën dhe e pranon me një herë plot gëzim, por nuk ka rënjë në vetvete dhe është i përkohshëm. Kështu që kur vjen mundimi apo përndjekja për shkak të fjalës së Perëndis, me një herë humbet besimin. Ajo që u mbol me sferësh është ai njeri që dëgjon fjalën, por shqetësimet e kësaj jete dhe joshja e pasurisë ja zën frymën fjalës dhe e bëjnë të pafrytshme. Ajo që u mbol në tokë të mirë është ai njeri që dëgjon fjalën dhe e kupton. Ai e pfrytë dhe prodhon njëri 100 fish, tjetri 60 e tjetri 30. Pastaj u tregoi një shëmbulltyr tjetër. Mbretëria e qiejve i ngjan një njeriu që mbolli farën e mirë në fushën e tij. Por ndërsa njerëzit po flinin, erdhi armiku i tij dhe mbolli egjër në mes të grurit e u largua. Kështu kur bimët u rritën e dhanë fryt, atëherë u duk edhe egjëra. Shërbëtorët e të Zotit të shtëpisë erdhën e i thanë: Zotri, a nuk mbolle farë të mirë në fushën tënde? Nga na doli egjëra? Ai u tha: Këtë e ka bërë armiku. Shërbëtorët i thanë: A doj që të shkoj me ta mbledhim? Por ai u tha: Jo. Sepse duke mbledhur egjërën bashkë me të mund të shkulni edhe grurin. Le të rriten të dyja bashkë deri në të korra. Dhe kur të vi koha e të korrave, do t'u them korzve: Korni më parë egjërën, lidheni në tuvza për t'i djegur, nërsa grurin mblidheni në grunar. Pasta Jezui u tregoj një shëmbulltyr tjetër. Mbretëria e qiejve ngjan me një farë sinapi, që një njeri e mori dhe e mbolli në arën e vetë. Ajo është më e vogla ndër të gjitha farërat, por pasi rritet, është më e madhja ndër barishtet edhe bëhet pemë, sa që zojtë e qiejlit vinë e bëjnë fole në degët e saj. U tregoj edhe një shëmbulltyr tjetër. Mbretëria e qiejve ngjan me tharmin që e mori një grua, edhe e përzihu me tri masa mielli, derisa u mbrojti gjithë brumi. Jezui u tha turmave të gjitha këto gjëra me shëmbulltyra, dhe nuk u fliste pa shëmbulltyra, që të përmbushet çfarë është thënë përmes profetit. Do të flas me shëmbulltyra. Do të tregoj çfarë ishte e fshehur që nga fillimi i botës. Pastaj Jezui i la turmat dhe shkoi në një shtëpi. Dishepujt erdhën tek ai dhe i thanë: Na e shpjegosh shëmbulltyrën e egjërës në arë? Ai u përgjigj: Ai që mbjell farën e mirë është biri i njeriut. Ara është bota, dhe farat e mira janë bijtë e mbretërisë, ndërsa egjëra janë bijtë e të ligut. Armiku që i ka mbjell është djalli. Të korrat janë fundi i botës, ndërsa korsit janë engjëjt. Ashtu siç mblidhet dhe digjet me zjarr egjëra, kështu do të ndodhë në fundin e botës. Biri i njeriu do dërgoj engjëjt e tij dhe ata do të mbledhin e do të hedhin jashtë mbretërisë gjithçka që shtyn në mëkat dhe të gjithë ata që shkelin ligjin e Mojsiut. Dhe do t'i hedhë në furrën e zjarrit. Atje do të ketë vajtime, kërcëllim dhëmbësh. Pastaj të drejtët
do të shkëlqejnë si dielli në mbretërinë e atit të tyre. Kush ka vesh, le të dëgjoj. Mbretëria e qiejve ngjan me një thesar të fshehur në një ar. Një njeri pasi e gjeti, e mbuloi dhe plot gëzim shkoi e shiti gjithçka që kishte dhe e bleu atë ar. Mbretëria e qiejve ngjan edhe me një tregtar që kërkon margaritar të mirë, i cili pasi gjeti një margaritar me vlerë të madhe, shkoi e shiti gjithçka që kishte dhe e bleu. Mbretëria e qiejve ngjan edhe me një rrjet që është hedhur në liqen dhe ka mbledhur peshq të çdo lloj. Kur u mbush plot, e nxorën në breg. U ulën dhe i mblodhën peshqit e mirë në enë dhe të këqinjt i hodhën përjashta. Kështu do të ndodhë në fundin e botës. Engjëjt do të dalin e do të ndajnë të këqinjt nga të drejtët e do t'i hedhin në furrën e zjarrit. Atje do të ketë vajtim e kërcëllim dhëmbësh. A i kuptua të gjitha këto? Ata ju përgjigjen. Po. Atëherë, a i u tha. Prandaj çdo skrip që është bërë dishepulli mbretërisë së qiejve, i ngjan të Zotit të shtëpisë, që nxjerr nga thesari i tij gjëra të reja dhe të vjetra. Si mbaroi së treguari këto shëmbulltyra, Jezu u largua qendej. Kur erdhi në vendlindjen e tij, i mësonte njerëzit nëpër sinagogat e tyre. Ata mrekulloheshin e thoshin: "Nga i vjen gjithë kjo urti dhe kjo fuqi për të bërë mrekulli? A nuk është ky i birës drukthtarit? A nuk quhet Mari nëna e tij? A nuk janë vallë Jakobi, Jozefi, Simoni e Juda, vëllezrit e tij? Po motrat e tij, a nuk janë të gjitha këtu te ne? Nga i vijnë këtij të gjitha këto?" Dhe kjo i pengonte të besonin në të. Por Jezui u tha: "Profeti nuk përçmohet askund përveç se në vendlindjen dhe në shtëpinë e tij." Aty nuk bëri shumë mrekulli për shkak të mosbesimit të tyre.